Podobný si moji šnož, moji vášem. No on takový kamer malý. Preta tem se te pijem nisa. Ka orla gruni pre pijem. Hadi. Pa protesa si gim sad. Hadi, hadi, hadi. Kuje, bladrun, sa ko ti? Ajde, jedan. A kom ti te je orla? Ajde, mo, ajde, dom. Ajde, rad. Ajde. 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 Bladrun, za jeza. Vaspitujem, mol, pipija. Po tebi će gijem i protesla sad. E on jim sune par doma srota. Tjera jim puna to doma srota, agran. Čekaj, ne par me pi. Čaj, kofe? Jo, kurzo, jesu mu. Ti, Agron? Je, pa li nes. Si je. Po mdo kësh pak i lodhën, sot. Dobre, miri, om kom eks pak e. Qa u bosh të me fatosin? Vedi. Vrajti vetë. Tëm, sindromi vjetnomet mërë të raket në derë. Dore, borë, harre, kjo është një ras, i dhe sanë. Me zëtën, sot një delegacioni ju një para protesa për shkën të kryeministë. Të kemi saktuar të ty në delegacioni. Shka polisën të kryeministë. Shkojnë burë, ju se dojnë edhe me tonë të shojnë, shka për nakët. Thos dhe gjopë e kësaj punëve, vështë shkën një hupin njeri kohën këtë. Do të shkojmë të kryetari kuvendit edhe të kryetari Kosovës. Shikoni bura, unë këto protesta sot nuk mund dalë. Kundër kujt për protestojmë? Fort mire dim që jasë kryetari i kuvendit, asë kryeministri s'kanë gjonë dorë, po leni këto bu të lakin alojnë. Mirë bretem, unë pepe e ka marë për protest e këtë dy hapa nuk dhe me dalë. Plus e kemi shokt aty. Agran, po më vjen kesh, po nuk mund dalë. O e tem, invalidat e luftës kanë metë shumë keqë, po brellin rrugve si kur lipsat. Pse je ka shkokfort, bre burë? O, s'jem kokfort dhe po s'del ku gjop e kësaj pune. Edhe kryetari kuvendit, edhe kryeministri, fort mirë e din, ku janë jetimat e luftës edhe invalidat e luftës. E din, po. Agron, nuk mundëm. Po mdo këtë vetja si lëps. Qka po pret për meje? Me dojnë rrugë, me i kalzu halë, ku të me thonë këm luftu? Jem plagos në luftë? Më shirë për mu, se vapë, jëmë sakat. Mirë e tem, nuk mundësh, nuk mundësh. Vërtej të lirë, a në kanë hirë neve këto protesta. Kërkush në ka shti me zërë me ka pushke në dojnë malë. E po pra, dikush ka ra dëshmorë, dikush ka me të sakat, dikush, qka tash? Me ljufë shpërblim për këtë punë, me ljufë mshirë. Unë e sot mu paracit rastin me një ka me kapi pushkën e prap da në ljuftë.
Pa pricin dikush ka më falendërua dhe me mirë rekrat. Ju e dini. Dhe shta keni edhe drejt. Unë mos i ka marrë prej pesë. Edhe sot dhe me dalë në protest. E kjo dhe tjetë jera e fundit. Dhe me shku më mbyllë që atë podrumin tim. Buke kryp, buke kryp. Mirë. Regull. A mos lejmë unë gjopë e rovecët? Jo bre, ku gjopë e lo? A grënë? A po vje pak të une? Gëzohet nona me të po. A, jo, jo. Jo, pa në mërë se... Ti e di që ka motrën këtu dhe që dy mujë se kam po. E po shkoj pak dhe ajo. Hajde, po. Hajde, falënderit që jeva. Hajde. Ullërën. Më duke shpak e lovën. Mirë jë mojnë, mirë. Si është kjo zotnia? Noer. Ta nuk do me hymë rënë. Ti mora... Këto hapa i ke për reum, reumatizëm. Këto i ke me flajtë natën. Këto janë për babën. Po këto po ja japun, se ti s'din. Ku i morë para ti? Po mos më zdit për para ti ajnon. Hapat e gjumit mi pi regullisht, mos më janë natën e përëbërë si dhe më pirë. A? O, së më e nga hapat dhe rrish. Ti e di pse jam pa gjumun. Dertë këtheja të rëmzio. Këtheja të rëmzio, ajnon, këtheja. Ermal! Kafe ogjën? Ha? Magari ogjën, që s'lo një postoni magari? Meri këto, kutin anglishtës me pagu për 2 mujtet. Ha? Falemderit. Hajtë. Bob, ku ho me Himrana? Në gjitha? Më fa një lutëm, po e kërkoj shkupin e Fatime Hysenit. Fatimen? Hysenit. Më thanë si jeton diku këtu në mahallën e juaj. Ja, vëllaj, se njof. Për që duhet? E kam ndim së shtëpijake, kujdeset për dy fëmijët e mi edhe për punë të shtëpis, po ka që disa ditë që sësh lembruar fare dhe vendosa të vitë su të kërkoj. Se njof. Nuk e njof. Mirë, pa e ndjerit. Ditën e mirë. Qa tha kjo mërë? Filip Hizmeqarin. Baba jatë për dita është të të majë.